Jemi vetëm një ditë larg nga festat kombëtare të 28 dhe 29 nëntorit. Qyteti Korçës tradicionalisht i ka festuar këto festa. Në lagjet karakteristike, në rrugicat me kaldrëm ku ne ndodhemi, janë të pakta ato familje të cilat e kanë ngritur flamurin kombëtar. Duke se periudha e pandemis nuk ka paralizuar çdo aktivitet tjetër të jetës shoqërore, por duket se i ka tkurur dhe qytetarët të ngrejnë flamurin kombëtar. Të vetme shenja dalluese që festat e nëntorit po afrojnë janë vetëm flamujt e ngritur nga institucioni i bashkisë. Korça ka qenë dhe mbetet djepi penës dhe pushkës shqiptare, e ndërsa sot janë shumë të ralla ato familje të cilat e kanë ngritur në shenjë simbolike flamurin kuqezi. Periuda e pandemis ka krijuar një distancim shumë të madh social, por dhe një hares në mund ta quajmë të datave historike. Në 20 firmëtare të aktit të pavarësisë, Korça është përfaqësuar me 6. Dimitër Berati, Pandelit Sale, Dimitër Zografi, Dimitër Borja, Thanas Floqi e Spiridon Ilo, më shumë se çdo qytet tjetër. Sot në rrugicat që mbajnë emrat e tyre nuk sheh flamurin e lirisë. Ndofta nga që kemi frik. Si të thuash, nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Në vite keni ngritur flamurin? Gjithmonë. Tërmalla bëjmë mbëlsirë. Edhe vemë, do me thënë, urojmë njëra tjetër, e kemi mallën model birinënës. Nuk ka si kjo lagje. Këtë vit pandemia i ka struku... Në ka shpëndarë, në ka berë, nuk e di. Kemi frikë të takojmë një njeri. Të pak të flamuj të ngritur janë në disa banesa dhe në biznese private. Ndërsa pedonalia është lajmëruesja e festave e gjitha kuqezi, të vendosura si çdo vit nga institucioni bashkisë. Përveç gjendjen e krijuar, baret dhe restorantet në të cilat organizoheshin festa me rastin e këtyre dy ditve, këtë vit për shkak të kufizimeve të orareve, duket se kanë rënë në heshtje.